Autoritetet në Kinë dhe Afrikën e Jugut kanë sekuestruar mijëra doza false të vaksinave kundër COVID-19. Në një njoftim të Interpol, thuhet se janë identifikuar kompani prodhuese të vaksinave të rreme kundër koronavirusit, ndërsa 10 persona janë arrestuar. Gjatë kontrolleve në një fabrikë në Kinë janë gjetur afro 3000 doza dhe 80 persona përfunduan në pranga. Ndërkohë në Afrikën e Jugut, Interpol bëri të ditur se është gjetur një magazin ku ishin prodhuar 400 shishe të vogla me përbërje të rreme të dozës kundër SARS-CoV-2, e cila është ekuivalente në rreth 2400 vaksina. Interpol sqaroi se asnjë vaksinë e aprovuar nuk është në dispozicion për shitje në internet. Ndërsa e mirëpresim këtë rezultat, kjo është vetëm maja e icebergut kur bëhet fjalë për krimin e lidhur me vaksinat COVID-19. Çdo vaksin që reklamohet në faqet e internetit ose rrjetet e errta nuk do të jetë ligjshme, nuk do të jetë testuar dhe mund të jetë e rrezikshme. Në fillim të këtij viti, autoritetet lëshuan një paralajmërim për të gjithë botën për të përgatitur për rrjetet e krimit të organizuar që synojnë shitjen e vaksinave COVID-19. Përveç arrestimeve në Afrikën e Jugut dhe Kinë, janë marrë dhe raporte shtesë të shpërndarjes së rreme të vaksinave dhe përpjekjeve të mashtrimit që synonin azilet e të moshuarve.